Kjo është preu një për mesikjes, e tha dhe zotria, po t'i esh i bind që unë kam kontakt vazhdushëm me mira njërës në muaj i ashtetit, të cilët thonë shprejnisht, në momentin që bje klasa aktuale dhe në vënd vjen një klasë re e cila aplikon parimet demokratike, ne do të rikthemi në dhe. Dhe këtu mba e mënd, ditë që do shëmbet kjo klasë politike, këtu do kesh një rikthim masiv të qytetarëve në vënd. Dhe unë po të them, shkoni dhe shikojeni rastin e El Salvadorit, është i viti 2018-2019. Se thoni, si ta bëjmë ne, ta bëjmë si vëndet tjera. El Salvadori ishte vëndi absolutisht me kriminalitetin më të madh në Amerikën Latine. Po, futi ushtrin. Dale, si ndodhi transformimi dërte ushtrije. Po. Doli i djal, Naim Bukele, në regu, ishte 35-36 vjeç, në kohën në fjalë. Dhe ju vu përballë këtyre, nuk dua të bëj sinonime veten, jo, po them si ndodhi. Dhe ju vu përballë dhe në 12 muaj, nga 2018 në 2019, Bukele fitoi dhe shumicën në Kongres dhe shumicën në Senat. E fitoi të gjithë pushtetin dhe u bë president. Jo, që dhe vullër, që truke. Të gjithëve. Dhe u bë me plebishit nga populli me 50% votave, u bë president i El Salvadorit. Pasi u bë president i El Salvadorit, nisi një proces të madh reformash dhe hyri dhe ushtria në përqytete të caktuara për të luftuar bandat dhe arrestoi rreth 45.000 antar bandash në vetëm 24 muaj dhe e ktheu El Salvadorin ajo klasë re politike nga vendi me kriminalitetin më të madh të dy Amerikave në vendin sot me krimin më të ulët të dy Amerikave. Dhe me rritjen ekonomike më të madhe, e dini sa fitoi herën e fundit Bukeleja në El Salvador me sa përqind votave? 85% vota. Çfarë dua të them? Dua të them që kur popujt e ndajnë mendjen për ndryshim, bëjnë plebishite. Tani ju thoni, ti e ke ëndër ashtu e ke shu. Ore, ndor ne këtë kemi. Në politik është një raport, është një tango me dy palë. Në një anë është ai që bën politikën, nga ana tjetër është qytetari. Tani çështje zëmre është kjo, mos i trajtoni njerëzit thjesht si numra, unë të garantoj ty që administratën që e trajtoni ju si sigurt me Edi Ramën. Unë të siguroj që 80% e administratës së Shqipërisë, ta them me përgjegjësi si avokat, nuk është e korruptuar. Mund të duket kështu. Jo. 20% i drejtuesve në nivel drejtorash, në nivel drejtuesish të përgjithshëm, në nivel ministrash e me radh, janë njerëzit cilët imponojnë korrupsionin. Dhe këta që janë 80% që çojnë në shtëpi vetëm rrogat, han baltën e përditshme në punën e tyre. Dhe unë të garantoj ty që shumica dërmuese e administratës ka për t'i dhënë plebishit pushtetit aktual. Kundër, siç ia dha në 2013-ën atyre që ishin pushtet. Në rregull? Kshu e mendoj unë. Dhe Edi Rama për ta mbyur, mundet që çkemë të. Pse mundet? Unë jam i bindur që ky do mundet për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse sot qytetarët e këtij vendi pas 11 viteve që u gënyen me shëndetësim falas, u duhet të paguajnë nga 2 deri në 3 milion lek për operim në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Sot në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, siç më dëgjoni, mungojnë shumica e ilaçeve për sëmundjet e rënda. Nuk janë në mënyrë periodike. Dhe këto qytetarë heqin kurriz dhe jo shëndetësi falas që s'ka, po nuk shkojnë dot as t'i blejnë në farmaci, sepse monopolin e importit e ka farmacia që SUT-s për këto ilaçe. Sot në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, prej vitesh mungon ajo pajisja e cila bën hapjen e venave të gjakut në tromboektomin, pra pajisja që bën e tromboektomis. Dhe qytetarët detyrohen të shkojnë privat dhe paguajnë nga 20.000 euro kur ndodh hemorragjia cerebrale. Sot ata buqit në ferm aty, ka vite që nuk është. Po, po, ka vite, ka janë 5 vjet. Ata buqit në fushat e Shqipërisë sot nuk marrin subvencione zotërisë sepse subvencionet janë kanalizuar në një mënyrë të ativ që i marrin vetëm ata që rrinë afër pushtetit me sipërfaqe tokash të mëdha. Dhe nga njerëz që kanë gradacela këtu në Tiranë, kanë përfunduar dhe bëjnë sera nga 10-15 hektar aty poshtë që dhe aty ti marrin e ti thithin fondet e të mos i marr ai fermeri i zakonshëm. Sot qytetarët në vështirësi të vendit ton, në të gjithë sektorët janë të ndërgjegjshëm që ky vend është në zgrip. Dhe për gjitha këto, unë besoj fort që do ta ndëshkojnë fuqishëm qeverinë aktuale përmes votës së heshtur në kuti dhe ju do shikoni në zgjedhjet 2005-s në kuti një rezultat që askush nuk do ta besojë. Mbani mend të qoftë.